Cilët janë ato degë që kanë zgjedhur studentët për të nisur vitin e tyre të ri akademik? Kasandra, përshëndetje, dhe duhet të theksuar fati që për fat të keq numri i regjistrimeve edhe për këtë vit pranë Universitetit të Qerim Çabej, i cili është një prej institucioneve arsimore më në Z në Shqipëri, numri i të rinjve të cilët kanë preferuar të vazhdojnë studimet e larta pranë këtij të fundit është jo në ato nivelet e përditshme kjo krahasuar me vitet e kaluara. Vetë rektori i këtij institucioni, zoti Javo Thanaj, ka bërë me dije se shifrat janë pothuajse në nivelet e vitit të kaluar, ku konkretisht kishim 394 student të regjistruar vitin e kaluar akademik pranë HRM Çabej, ndërsa degët edhe për këtë vit të ri më të preferuat janë infermeria dhe ajo ekonomikut. Duhet të veçojmë faktin që pavarësisht edhe suporti që është dhënë kundrejt degëve të mësuesisë së rish pranë këtij universiteti, ato nuk janë në nivelet e pritshme, pavarësisht faktit edhe lehtësirat apo edhe bonusit ekonomik që ofrohet për ta të fundit. Rrisi, ashtu si dhe vitin e kaluar, ngelet regjistrimi apo ardhja e të disa të rinjve edhe nga Lugina e Preshevës, të cilët të arsimojnë pranë e HRM Çabej, ku pyi fundit mundëson zerimin e taksës për këta të fundit, nërsa bashkia e qytetit të ofron akomodimin në një prej konvikteve të qytetit. Janë hapur disa degë të reja në Gjirokastër, duke përfshirë edhe ato të turizmit e cila lidhet ngushtë me qytetin Muze të Gjirokastrës edhe për vetë atë bum turistik që ka marrë ky qytet, por edhe në këtë aspekt regjistrimet janë jo të kënaqshme, ndërsa siç e theksova shifrat janë vërtet alarmante, do të quaj në qoftë se do të i krahasonim ato me disa vite më parë, ku aktualisht në të gjitha programet që ofron ky universitet, duke përfshirë edhe masterin, regjistrohen diku tek 1700-1800 student, dhe në qoftë se do të bënim një krahasim, shifrat janë pothuajse minus, pse jo mos e themi, në gati 5000 deri në 6000 student. Elidon, ndjekim pak edhe deklaratën që ka dhënë rektori i Universitetit HRM Çabej, zoti Jao Canaj. Si vjet, është një vit i veçantë për arsye sepse Universiteti HRM Çabej i Gjirokastrës për këtë vit të ri akademik vjen me disa rrisi të veçanta, siç janë vënia në funksion e disa programeve të dyfishta me universitetet e Europës Perëndimore, kryesisht me Italinë, në Fakultetin Ekonomik, dhe mbi të gjitha, për këtë vit të ri akademik, pranë universitetit tonë, hapet shkolla, ose e bësak të rihapet shkolla e doktoraturës, që është një arritje shumë e madhe, falë për pjekjeve të stafit akademik, por dhe ndimës pa qmuar që në ka dhënë qeveria shqiptare, konsulata greke, për hapjen e një doktorature në bashkëpunim me Universitetin e Maqedonisë Perëndimore, ku do tjetë një doktoratur e specifikuar në shkencat e edukimit dhe shkencat humane, ku do të përfshihet një numër shumë i madh pedagogësh, jo vetëm si udhëheqës të tyre doktoraturave, por edhe atyre pedagogëve të cilët janë në kualifikim e sipër për të fituar titullin doktor i shkencave. Elidon, ndonë se ka patur një numër të ullët të regjistrimeve të studentve në Universitetin e Gjirokastrës, rektori universitetit e ka quajtur një lajm pozitiv që do të hapet shkolla e doktoraturës. Çfar do të thotë kjo? Është një mundësi më tepër për të gjithë të rinjtë të cilët studiojnë në Gjirokastër, duke patur parasysh edhe këto programet e shumta që Universiteti i Gjirokastrës ka dhe me universitetet jashtë kufimeve të Shqipërisë, ku veçojmë më së fundi dhe atë marrëdhënie dhe atë bashkëpunim që është kryer me një nga universitetit më në Z edhe në qytetin në shtetin e Spanjës. Normalisht që të gjitha kushtet pranë këtij universiteti ofrohen për këta të rinjtë të cilët studiojnë, arsimohen edhe diplomohen pranë këtij universiteti, dhe tashmë kanë edhe një mundësi më tepër për të perfeksionuar studimet e tyre, por që ajo që ngelet të sërish ka sa për të theksuar është fakti që pavarësisht të gjitha këtyre suporteve apo degëve të reja apo dhe doktoratura më së fundmi që është qelur për të vit të ri akademik, numri studentëve në Gjirokastër është gjithmonë edhe në ujë. Të falenderoj për gjithë informacionin që përcolle.